Isaac Herzog është i pari presidenti i shtetit të Izraelit që zhvillon një vizitë zyrtare në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama kishte dalë në shkallat e kryeministrisë për të pritur presidentin izraelit, me të cilin pati një takim në zyrën e tij. Vizita e presidentit Herzog në Tiranë zhvillohet në një kohë të vështirë, pasi vendi i tij gjendet në luftë pas sulmit terrorist të Hamasit 7 tetorin e vitit të kaluar. Herzog vlerësoi mbështetjen e kreut të qeverisë së Shqipërisë Edi Rama, duke theksuar se Shqipëria është rreshtuar në anën e duhur të historisë. As we near the one-year mark, u bë pothuajse një vit nga sulmi brutal i Hamasit ndaj Izraelit, një vit që shkurse mijëra terroristë ndërhyjnë në vendin tonë, vranë egërsisht mijëra dhe rrëmbyen qindra izraelitë dhe shtetas të huaj në Gaza. Qysh prej asaj dite, Shqipëria është vendosur në mënyrë të palëkundur dhe është radhitur në anën e duhur të historisë. Puna jonë nuk ka mbaruar ende. Pengjet ende mbahen në mënyrë mizore në Gaza në një shkelje mjaft të madhe të normave humanitare dhe ndërkombëtare. Për fat të keq, po luftojmë në të njëjtën kohë me më shumë se sa një armik terrorist. Lidhja e gjakut që lidh agjentët e urrejtjes është Irani dhe fiksimi i tij mizor antisemit për shkatërimin e shtetit të Izraelit. Kryeministri Edi Rama kujtoi ndihmën që shqiptarët i ofruan izraelitëve gjatë luftës së dytë botërore. Ai theksoi se Shqipëria ka qenë, është dhe do të vijojë të jetë gjithnjë kundër çdo forme mënyre antisemitizmi dhe çdo lloj intolerance para gjykimit kundër hebrejve. Rama theksoi mbështetjen për armpushimin. We are very much aware that what is... Jemi sigurisht shumë të vetëdijshëm se ajo se çfarë po ndodh në territoret ku jetojnë populli i Izraelit e populli i Palestinës është absolutisht shumë e rëndë dhe diçka që duhet të marrë fund sa më shpejt. Jemi mjaft të vetëdijshëm se kjo është më e lehtë të thuhet se sa të bëhet dhe se lufta e fitoria kundër terrorit është shumë e vështirë se sa mund të duket nga larg. Shqipëria ka qenë mbështetëse e armpushimit për të sjellë në shtëpi pengjet dhe për të nisur proces të ri për të mirën e të gjithë njerëzve. Gjatë vizitës në Tiranë, presidenti Herzogu prit në një takim të veçantë edhe nga kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj, i cili theksoi se Shqipëria ka dënuar ashpër për rrëmbimin e civilëve, si dhe ka bërë thirrje për lirimin e mirënjohshëm dhe pa kushte të civilëve të pafajshëm. Presidenti Begaj rikonfirmoi se Shqipëria mbështet plotësisht planin e paraqitur nga presidenti Biden, i cili do të çonte në një armpushim të qëndrueshëm në Gaza.